Sikur të mos mjaftonin radhat në rinit e tyre për qumës apo për vajguri, pensionistët edhe sot në vitin 2025 duhet presin radhë. Edhe për çfarë? Për abonene për muajshme. Tani kjo qeveri që mburret që po bën nami në rang evropian dhe botror me inteligjencën artificiale, madje ka vendosur edhe një ministre të inteligjencës artificiale, nuk ka gjetur një mënyrë teknologjike që pensionistët mos presin radhë këtu. Mërë përfundja, edhe me librezën e pensionit futeshin autobus dhe libreza e tyre të shërbente si abone autobusi. Kjo qeveri tallë dhe i poshtron pensionistët dita ditës, jo vetëm në radhën e abones, po edhe kur i rrit pensionet me 2.5% në vit, ose kur në vend të rritjes së përmuajshme të pensioneve, zgjedh vetëm bonusin e fund vitit. Për gjitha këto arsye, unë i ftoj pensionistët që ditën e njëjtë në orën 10 të mblidhemi para Kuvendit të Shqipërisë të kërkojmë pensione dignitoze, të kërkojmë miratimin e minimumit jetik dhe uljen e kostove të jetesës. Boll më me padrejtësi, boll më me korrupsion, boll më me lëmosh, pensionistët në radhë parë ka nevojë për drejtësi shoqërore dhe për dinjitet.